26 korriku është dita e shënë premtës, dhe në kishën shekullore të fshatit, me të njëjtin emër Ndivjak, kishë kjo ringritur nga themelet 3 vite më parë, është celebruar mesha e shenjtë, kushtuar shënë premtës, me pjesëmarrën dhe të hirësisë së tij, i Mzot Dinjati, mitropoliti Beratit, Vlorës dhe Kaninës. Në këtë mesh ka patur pjesëmarrje të besimtarëve të tjerë nga fshati, të cilët së bashku me besimtarët ortodoks kanë marrë pjesë në liturgjinë e zhvilluar për lavdinë e Perëndisë dhe nderimin e dëshmorës së madhe të Krishterimit, shënë premte. Banorët janë përkulur para ikonës shenjtorës dhe kanë vendosur lule të freskëta dhe fotografi të ndryshme, duke i lutur mrekullibërësës për një jetë më të mirë e mërsi, si dhe kanë ndezur më pas qiri. Shënë premte si pas historiografisë kishtare, ka lindur një fshat afër Romës rreth vitit 120 nga prindrit Agathon dhe Politia. Pas vdekjes së prindërve, ajo i dhuroi të gjitha pasuritë dhe u bodhë se një komuniteti të krishterë, vajzash dhe gërash të reja, si dhe filloi të predikonte besimin e krishterë. Në moshën 30 vjeçare ja largohet nga Roma dhe vizitoi shumë qytete dhe fshatra. Në fshatin Therapie në Turqinë e sotme, ajo arrestohet nga ushtarët e perëndorit Antonius Pius me akuzën për blasfemi dhe se fjalët e saj ishin shkaku i të gjitha sëmundjeve që kishin ndodhur kohë të fundit perëndorisë. Sipas historiografisë kishtare, perëndori u përpoqi të detyronte shënë premten të hidhte poshtë besimin e saj. Ajo refuzoi dhe për këtë u torturua me një helmet me gjemba hekuri në kokë. Shënë premte e duroi këtë torturë dhe me vujtit e saj e shkaktoi që shumë njerëz të konvertohen në të krishterë. Atëherë perëndori ekzekutoi të gjitha të rinj që u konvertuan në të krishterë nga shembulli shënë premtes. Pastaj atë torturuan duke varur dhe duke i djegur gjymtyrët me pishtar dhe e zhytën me pas një kazan të madh sa erë të nxehtë. Por kur e nxorën ajo s'kishte asnjë plagë dhe për këtë akuzuan se po përdorte magji. Përgjigjja shënë premtes ishte pa fjalë. Ajo mori pak langsere të nxehtë dhe ja holli perëndorit në fytyrë. Ajo verbua dhe ju lutën shënë premtes që të kishte mëshirë. Ajo ju përgjigj se vetëm Perëndia të krishterëve mund të kuronte perëndorin Antoninius Pius, që të rifitonte pamjen e tij, si rëdhoi perëndorin në prerë të gjitha prandjeket ndaj të krishterëve të perëndorisë.